veshin. Sepse me zonë asë kemi shti me bo ma veshje. Me qef e kanë bo. Për shkëfurit poqës e kanë bo. Dhe veç edhe një fjollë. Në diso është liqeni që ujnë bledhës, i cili është për ujtë pishëm. Në diso, diso liqeni tila, repsisht ndalohet larja, sepse rezikohet dhe mëhon pastërtia e ujtë. Është ndalu me, nuk e di, nuk jam i sigurt, por në Radonjic, ja për sa po e gjeta, ndalohet larja edhe rëzitja aty. Është të ndalu. Ka liqen e ku ndalohet edhe peshkimi? Ku... Mirë po, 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 mirë po. Edhe nëse lejohet në njëso liqene tila artificiale larmja, në një zonë caktume, duhet me akt në ligjohet mu regullu, duhet me certifikat qëndetësore, Ministrisë Qëndetësisë, të institutit qëndetësisë publike, a është a juj adekuat mu la, apo jo se mund dikush dhe mund më të helmu aty edhe me të këthuj dekt të shpia. Prandaj, gabim, gabim dhe vetëm gabim, prej gabimit në gabime, dy paltë. Okej, po, zonja Dule, edhe natyrisht të japim një shpjegim, a mendoni që po përdoreni ju si qytetar, dhe jetë politikisht në fakt edhe për pojena politik në fakt, duke ditur rëndësin që ka dhe problemin politik që është duke zgjatur për një periudhë gjatë kohore. Unë si qytetare e Veriut, jam shumë e lumtur kur i shoh qytetarë tjerë që vinë edhe në Ujman edhe pushojnë. Jam tepër e lumtur. Kështu që, zotri Matushi, ju kisha korektu pak qëtu sepse thatë që një polici është kundër një komuniteti. Policia e Kosovës... Kështë thatë që është kundër një komuniteti? Ju e thatë që është kundër një komuniteti. Jo, është e vërtet. Ju është dini me ndëgju. Nuk është e vërtet. Politika përdoj një polici. Policia është kundër asë një komuniteti në Kosovë. Bile unë e livdova policin. A përshë që së ndëgjone? Ta përfundoj. Kemë polici super profesioniste. Asë politika, asë, do me thonë, policia nuk ka përdor asë njëherë forës këndër një komuniteti, po na e dim shumë mirë këndër disa bandave të cilat na e kanë cilë 24 shtatorin. Ata përmendi, zot një atje në skajt, plagosjen e taksistit, bomën e të fëmijëve, ata përmendi. Me qenë se... Jo, tytëm, nalu, nalu, tash, nalu. Vetëm ta përfundoj pasaj të zizhë. Jo, jo, vetëm ta përfundoj pasaj të Zotri Matushi, me qenë se një është një veriun si qështje politike. Dhe policia, ministria e punën bërshme e kanë shku kumtesin e kanë qitë tri herë, sepse e kanë demantu ambasada amerikane. Zotri Matushi, ju e tha që veriun është qështje politike, ju keni qenë pjesë një qeveris, a keni vizituar ndo njëherë veriun? Pse që atë interes të ty kjo? Jo vetëm... A je prokurore ti? Jo, si jam prokurore. A je e tuse? Po ju pësë. Po ju pës. Shka jeti? Po ju pës. Po bo problemi jam në shkojmë me provoku kërkon atje si ju. Jo, nuk është asë... Me shku musulako me hjek sval atje. Nuk është asë provokim absolut e kështë qytetarët nuk bën me i qujtë në atë zona caktu me kujon bëjtë me leqë për lobje. Ju në kunafi mu shkojnë. Nuk bën me i qujtë në atë mënyrë. Zonja Doli nuk do të thotë që gjithë shysh duhet shkohat në... Po me qenë se besha problematike, edhe pojapim vlerësime, gjykime, natyresht nga... Në një pasë ju, ta unë e jo pasë ju, ata, po dhe me nënë qëto. Jo, së stash, kështë ashtu. A e keni vizitu në jere, a e keni pa. E që, po që ka bo një pytje? Ti e thakta. Në kontekst që ka fito? Nuk e thash. Konteksti i pytjes. Po, mund tjetë që është e interpretimi, kjo, po patriotis të përmende asë kështë. Po, së është që verizatë. Na që unë konë kupje din të jatë, apë. Se me traportu ty? Kalzona vërë. Kush më keti me traportu e se kjo zonë? Opinioni publik, në dhe po kërkona... Po, zdo të thot gjithë sësit shkohet atje që të... E ke morë rogën për i taksa paguzët të sovës. Spa jo, zdo të thot... Zdo të thot... Po ti po pavar gjukon, ti se dit. Spa jo, zdo të thot gjithë sësit shkohet e të vizitohet. Unë në 2007 këm qenë veri. Më falni. Mire, kam zha. Okej, mirë. E jo mas pavarësisht, 2700 këmë qene, 2600, 500. Nuk është puna e trimave, zotri Spahiu në bazë ditore, edhe mas 2 orë kër e kemi pas incidentat të ura. Nuk du me shku me policiju në me vojtë speciali. E ka kalu urën edhe vetë pa security, e ka kalu deri. Neqë. Po, neqë, po. Edhe Branislavi juaj, kër e kemi pas viktimat e ura, mas dite janë të këllu në anë jugore. Ne jemi gazetartë, ne jemi njërës politike. Flasim tash në emër e qytetartë të zakonshëm. Atje është problemi.